Dashi. Edhe sot klima në jetën tuaj në çift do vazhdojë të jetë e ngrohtë. Do ndiheni mirë pranë partnerit dhe do përgatisni edhe ndonjë surprizë të këndshme me të. Beqaret ka shumë gjasa të fillojnë një histori dashurie serioze. E ardhmja do jetë shumë ndryshe nga sot. Në planin financiar do i merrni të gjitha masat për ta përmirësuar situatën dhe do ia dilni mbanë. Demi. Zjarri i dashurisë do vazhdojë të qëndrojë i ndezur gjatë kësaj dite. Do ndiheni mirë pranë personit që keni në krah dhe asnjë person tjetër nuk do ju tundojë. Beqaret edhe po të duan nuk do mund t'i shpëtojnë një dashurie me shikim të parë. Në planin financiar do ketë ndryshime rrënjësore. Do ndiheni më të qetë të paktën për disa kohë. Binjakët. Jeta në çift do jetë goxha e turbullt gjatë kësaj dite. Nuk do bini dakord për shumë gjëra me partnerin dhe do ngulni këmbë që të dalë e juaja. Nëse vazhduat në këtë rrugë nuk keni për të shkuar askund. Nëse jeni beqare, ka mundësi të njiheni me disa persona të rinj. Situata financiare do jetë e vështirë. Do ju duhet patjetër mbështetja e familjarëve për t'ia dalë. Gaforrja. Dita e sotme do jetë mjaft e qëndrueshme dhe herë pas here mund të keni edhe disa surpriza të këndshme. Shfrytëzojeni deri në maksimum. Beqaret nuk duhet t'iu besojnë të gjithë personave që do mundohen t'i joshin sepse do vuajnë më vonë. Në planin financiar reflektoni mirë para se të kryeni çdo shpenzim nëse nuk doni të mbeteni pa para. Luani. Do ia shprehni në një mënyrë tjetër ndjenjat partnerit tuaj sot dhe do e bëni atë të ndihen mjaft mirë. Në mbrëmje do ketë edhe çaste romantike e pasionante. Beqaret do kenë një ditë normale dhe ende nuk do e gjejnë princin e kaltër. Në planin financiar nuk duhet të dekurajoheni edhe po nuk arritët ta stabilizoni situatën. Mundohuni të ulni sa të mundni shpenzimet. Virgjëresha. Do jetë e vështirë sot të ruani një ambient të qetë në jetën tuaj në çift. Partneri do jetë me humor të keq dhe do kërkojë gjithë kohës të dalë e tija. As për beqaret nuk rekomandohet të hidhen hapa. Qëndroni të paktën edhe sot vetëm, të nesërmen nuk i dihet. Financat do kenë vështirësi nëse kërkoni gjithmonë të dukeni duke shpenzuar shifra të mëdha. Shtrëngojeni pak rripin. Peshorja. Ditë e mrekullueshme kjo e sotmja për të dashuruarit. Do ju ndodhin aq shumë gjëra të jashtëzakonshme saqë as vetë nuk do e besoni se jeni në realitet. Beqaret do kenë njohje të reja, por nga dëshira e madhe për të filluar shpejt një lidhje mund të bëjnë gabime. Kujdes! Në planin financiar duhet vendosur sa më parë rregull. Po i lët gjërat pas dore do keni vështirësi. Akrepi. Jeta në çift do jetë mjaft e qëndrueshme dhe aspak konfliktuale. Secili do respektojë tjetrin dhe nuk do mundohet të dominojë. Beqareve mund t'iu konkretizohen ëndrrat dhe të hedhin hapat e para drejt një lidhjeje. Për të rritur financat nuk duhet të bëni sakrifica marramendëse sepse mund t'i humbni edhe ato para që keni. Shigjetari. Jeta në çift do jetë prioritet për ju sot. Do lini gjithçka tjetër pas dore vetëm që ajo të ecë ashtu si duhet. Deri në orët e mbrëmjes do i keni zgjidhur të gjitha situatat delikate. Beqaret nuk do e gjejnë princin e kaltër, por kjo nuk do i fusë në pesimizëm. Buxheti do jetë i mirë, megjithatë duhet të mos shpenzoni shuma të mëdha së paku derisa situata të përmirësohet. Bricjapi. Marrëdhënia me partnerin do fillojë dalëngadalë të përmirësohet. Më në fund do e kaloni periudhën e vështirë gjatë së cilës keni vuajtur pa masë. Beqaret do pëlqejnë shumë një person i cili në pamje të parë mund të mos jetë në lartësinë e tyre. Financat do jenë më të mira se kurrë më parë. Do ndiheni të qetë në këtë sektor dhe mund të realizoni edhe ndonjë investim. Ujori. Marrëdhënia me partnerin do ftohet gjatë kësaj dite. Nuk do bini dakord për asgjë me të dhe situata do ju dalë tërësisht jashtë kontrollit. As beqaret nuk do jenë në humor për të kërkuar princin e tyre të kaltër. Disa mund të mbyllen në vetvete. Ekuilibri financiar do ketë tronditje të vogla. Nëse shmangni investimet e tepërta mund t'ia dilni mbanë. Peshqit. Ditë harmonike kjo e sotmja për të gjithë të dashuruarit. Edhe ata që kanë pasur mosmarrëveshje dhe debate do mundohen t'i zgjidhin me qetësi. Beqaret do kenë një ditë normale dhe pa ndonjë takim mbresëlënës. Nuk ka ardhur ende koha që ata të ndryshojnë status. Financat do jenë goxha të dobëta prandaj më mirë shmangni investimet.